Pas më shumë se 4 muajsh punës, Elinë Rozë, Partia Socialiste shpalos programin e ri politik përmes të cilit synon fitore në zgjedhjet e ardhshme. Drafti është prezantuar nga vetë kryesocialisti Edi Rama para anëtarëve të Asamblesë Kombëtare dhe ka në themel të tij rimëkëmbjen ekonomike. Rama është ndalur gjatë në 4 kapitujt e programit, ato të ekonomisë, shoqërisë, demokracisë dhe ribashkimit me Europën, pjesë të cilëve janë bërë edhe element të programit të 2009-s, si sistemi shëndetësor universal dhe alternativa një shtet një polici. Kryesocialisti Rama ka premtuar hapjen e 300.000 vendeve të reja pune, të VSH0 për ushqimet bazë dhe ilaçet, heqjen e taksës së sheshtë dhe një taksim progresiv që parashikon barë të rënd fiskale për më të pasurit. Në programin prej 31 faqesh të socialistëve pranohet një propozim i artikuluar nga deputeti Bemblushi për të kufizuar me kushtetut nivelin e borxhit publik. Edi Rama premtoi një Shqipëri pa plera brenda mandatit të parë qeverisës. Ai u ndal veçanërisht në ligjin për importin e mbetjeve, që e cilësoi një tradhti kombëtare. Importi i plerave është tradhti kombëtare në kushtet e sotme të Shqipërisë, që nuk arrin dot të mbledh dhe të përpunojë mbeturinat e veta. 90% e territorit të Shqipërisë janë vendhedhje plerash. Një inspektoriat kombëtar i pastrimit është një strukturë e domosdoshme për të filluar në radhë parë normalizimin e situatës. Moti Rama deklaroi se programi parashikon anulimin e koncesioneve të palishme, duke kthyer transparencën në konkurrim. Socialistët premtojnë edhe zgjidhje përfundimtare të çështjes së pronës. Është dita për ta hequr nga fjalori ynë termin ish-pronar. Nuk ka ish-pronar, ka pronar real. Dhe ata që deri sot janë trajtuar si ish-pronar, ne do t'i trajtojmë si pronar real. Dhe zgjidhjen e problemit pronës do t'a shohim si fundin i talje 20 vjeçare me pronarët. Ndërkaq, kapitulli i rivendosjes së demokracisë flet për zgjedhje të lira dhe të ndershme, rikthim të parlamentarizmit e luftë ndaj krimit e korrupsionit. Sa i përket rimëkëmbjes së shoqërisë, Partia Socialiste propozon sërish si në 2009 sistem shëndetësor universal apo reforma të sigurimeve shoqërore. Në kapitullin e fundit, ato të ribashkimit me Europën, Partia Socialiste kërkon politika të fshinjësisë së mirë dhe angazhim maksimal për marrjen e statusit për në Bashkimin Evropian. Me përfundimin e fjalës së kryesocialistit Rama, anëtarët e Asamblesë janë njohur edhe me ndryshimet në statutin e partisë, në të cilën mes të tjerash parashikohet edhe ndryshimi simbolikës në fletët e votimit nga Partia Socialiste e Shqipërisë në Partia Socialiste. Për më shumë se një orë, anëtarët e Asamblesë kanë dhënë propozimet e tyre për ndryshimet në 2 draftet e propozuara, që pritet të miratohen në Kongresin e 5 nëntorit, për të prezantuar më pas në çdo fshat e qytet si pjesë e programit qeverisës të socialistëve.